Zonja Nikolla, përshëndetje. Përshëndetje. Kemi hyrë në ditën e 5 të protestës së studentëve, e cila ka nisur si një nevojë e tyre për të plotësuar të gjitha kërkesat dhe të drejtat të cilat ata i cilësojnë si të mohuara nga ana e universiteteve publike në Shqipëri. Si e parashikoni ose çfarë do të bëjë Ministria e Arsimit për zgjidhjen e kësaj situate? Atë që kemi bërë dhe kemi thënë që në fillim dham gestin tonë me realizimin e pikës parë që ishte kërkesa kryesore për heqjen e pikës 4 tek VKM-ja dhe jemi të hapur dhe vendosur për çdo komunikim në mënyrë që ta adresojmë çdo shqetësim të studentëve. Nuk është çështje negociata çfarë pike do shohim dhe çfarë pike do lëmë pasaj, por është për komunikim për të adresuar të gjitha shqetësimet e studentëve. Unë e kam thënë që ditën e parë, por vazhdoj edhe më fort ta them, studentët kanë gjithmonë të drejtë. Është përgjegjësia jonë ulemi, të shikojmë bit vërteta, të nxjerrim përgjegjësit patjetër, edhe të ministres se i ka, dhe të adresojmë të gjitha shqetësimet që studentët portojnë. E qartë. Zonja Nikolla, studentët e kanë nisur protestën e tyre me 4 kërkesa, ndërsa tani ata e kanë çuar në 8 numrin e tyre. Kur thoni që studentët kanë gjithmonë të drejtë, e keni fjalën që edhe këto kërkesa janë të drejta? Po patjetër, çdo kërkesë e studentëve është e drejtë në kuptimin e shqetësimit. Për të bërë zgjidhjet, ne duhet të gjejmë zgjidhjet në kuptimin e një anshme, ndaj unë kam kërkuar një komunikim me studentët, me pedagogët dhe pa dyshim edhe me ministrin në mënyrë që ne mos kemi zgjidhjet një anshme, mos kemi zgjidhjet pa drejta, mos kemi zgjidhjet gjithë përfshirëse. Është kjo protest, jo vetëm qytetare, edhe në kuptimin më të plot të një protest të drejtë, por duhet ta kthejmë me rezultate që transformojnë, modernizojnë gjithë sistemin tonë të arsimit të lartë. Por kjo nuk bëhet as me deklarata, bëhet duke parë hap pas hapi të gjitha rezultatet dhe duke shqyrtuar hap pas hapi me profesionalizëm çdo proces. E qartë, ndërkaq ditën e sotme pati edhe një lloj incidenti të krijuar mes jush dhe studentëve në ambientet e jashtme të Ministrisë së Arsimit. Ata u kanë kërkuar ju që të dilni. Po? Nuk ishte incident, mos e përcjellni si incident. Unë kam gjithë ditë që ndjek kërkesën e studentëve, jam përgjigjur çdo ditë, çdo kërkesë që ato kanë pasur. Nuk dëgjova thirrjet emrin tim dil në shesh se ka ardhur rinia dhe jo ushtria, sigurisht dhe përsërisht, do të thonë zemra më tha që duhet të jem me ta, se shikoja se në ndjem dhe vajza edhe me qiut që të rrisin emrin tim për qënë aty, zbrita për qënë aty duke ju përgjigjur kësaj kërkesë të studentëve, nuk dëshiruan që ne vionin komunikim aty, edhe të si ministre dhe si qytetare të toj që të ndodhë një komunikim dhe të dëgjim i distante, u largova më pas. Kjo ishte vërteta e daljes time aty. Nuk asë të asë kënë, për posë vetëm dhe mësime dhe shprehive të një nënë, si bukisht si ministre, prevalon ajo që lupashtë në të bimë, studentës kanë gjithonë të drejtë. E qartë, një kërkes tjetër shumë rëndësishme e bërë nga studentët është përgjysmimi i tarifave dhe dyfishimi i bugjetit për arsimin e lartë. Është e gatshme qeveria dhe ministria drejtuar prej jush për të ndërmarrë këto dy hapa të rëndësishëm edhe për të ardhmen e protestës? Po, pa tjetër është e gatshme, vetëm se ne duhet të flasim dhe të shqyrtojmë. Është e gatshme shoqëria të rrisë taksat, duke rritur bugjetin e arsimit dhe duke ulur tarifat? Ne duhet të shqyrtojmë të bugjetit të shkoj për të ulur tarifat apo për të modernizuar sistemin. Pra, janë të gjitha objekcionet dhe të gjitha mundësit që në dialogun dhe në ndërveprimin të bashku me aktorët të tjerë të universitetit, se ju besoj tashmë e dini që tarifat i vendosë universitetit dhe jo qeveria, ne jemi të hapur për të komunikuar të pari dhe pa tjetër për të vetuar. Kjo zëpok që studentët duhet bimë të mëndë të shpërish dhe akord, po duhet filluar komunikimit për të parë për të vërtetat drejt e në sytë. Dhe për të gjetur, pa tjetër zgjidhjet e duhura. Të gjitha kërkesa që kanë studentët janë të mundura të zgjidhen, por këto nuk ka zgjidhjet një anshme, ka zgjidhjet për mes komunikimit, dialogus dhe ndërve të një.
E qartë, zonja Nikola, për të rikthyer tek ajo që ka ndodhur para ditën e sotme, në momentin që ju dolët për të takuar me studentët, keni arritur që të komunikoni me ndonjërin prej tyre për t'i dëgjuar edhe nga afër, pra ball për ball kërkesat e tyre, dhe nëse nuk ka ndodhur një gjë e tillë, pse? Në momentin e parë ishte një zotëri, nuk ishte student, ishte një zotëri që më tha bravo dhe tashmë studentët duhet të argonë, të ja e arritë në vështë që një misja të zbërës të shesh, kam hetur shumë hapa me studentët, nuk ishin gashëm që ato të vionin me komunikime dhe normal në mes të sheshit nuk mund kesh një komunikim normal kur se cila nga palët të dëgjohet, dhe u ktheva në zyrën time për ndjekur po aqë me seriozitet dhe përgjegjësi gjithë zhvillimin. E qartë, po e shikoni si kontradiktore këtë sjellje të studentëve, ndërkohë që ata ju kanë ditë pra që ju kërkojnë që t'jeni në shesh pranë tyre, sot që ju tentuat të shkonin, ata ju kanë refuzuar? Tani, kjo është e vërteta, unë nuk dua të komentoj asë kontradiktën asë sjellën. Unë jam e gatshme vetëm të përgjigjem çdo kërkese që studentët kanë, duke i ftuar për dialog, për ndërvepsim dhe komunikim. Ku si dhe kur ata duan, unë jam e gatshme që të bashkë të dojnë ata, por që të ndodhë ju jeni njerëzit e komunikimin dhe besoj që kesh komunikim, gjë janë më e parë që duhet realizuar është dëgjimi i palëve, pra të kemi kushte që si dëgjojnë të dëgjojnë kërë klasin. Pra që fjeshtë është, ta gjenjë salën më të madhe që duan, të kutën të gjithë në salë, unë do t'jem aty për të përgjigjur nga aja të gëzhëja gjithë pyetjeve, shqetësimeve, gjithë kritikave, çfarë do të kanërin e plotë të gjithë veprimeve të ministrëve të arsime, dhe pa tjetër jam po aq e përgjeshme për të marrë çdo përgjegjësim mbi vete. E qartë, zonja Nikola, studentët e kanë cilësuar si një lloj ultimatumi pra të prerë këtë plotësim të kërkesave nga ana e tyre. Si do të veproni ju në qoftë se ata nuk pranojnë dialogun, pra dhe kur zgjidhja vetëm mbetet plotësimi i gjitha nevojave dhe kërkesave të bëra publike tashmë nga ana e tyre? Unë jam ministri i arsimit dhe përsërisë edhe një herë, jam e vendosur që të gjitha kërkesave dhe shqetësimet e studentëve ti adresojmë, dhe mënyra e vetme të thoj në një vend demokratik veshjes mendimit dhe veprimit është dialogu, është komunikimi, është konsensusi e më pas veprimi për të realizuar gjithçka që bien dakord së bashku. E qartë, i keni identifikuar ju, zonja Nikola, përmes edhe burimeve tuaja udhëheqësi të kësaj proteste, pra me të cilët ju të keni mundësi që të komunikoni edhe që të dialogoni për këto kërkesa që kanë shtruar, apo është një protest e cila, po themi, nuk ka një drejtues dhe është i gjitha një masivitet studentësh? Unë kam komunikuar me disa grupime, këshillash studentorë, për faktikues grupimeve të ndryshme, të cilët veç madje edhe në një media të aktuar, jo më larkë se mbrëmë në darkë, kanë thënë që ne jemi të gatshëm për komunikimin, pa tjetër, vetëm komunikimi është rruga e duhur për të zhvillimin e shqetësimit dhe ulja në tyres, krijimi i grupeve të përbashkëta, por e kemi të pamundur që ne të kemi hapin e parë, sepse të tjerët do na thonë kështu apo ashtu. Kjo është e vërteta, ende ata nuk kanë të kristalizuar një përfaqësi që të fillojmë me grupin e punës. Po dhe për të iktaj, unë sërish që bëjtë të gjithë studentëve, të gjithë salën më të madhe, salën po duan salatin e kongreseve, unë atje do t'jem për të përgjigjur që do shqetësimit të tyre. Por minimalisht në të gjojmë njëri me tjetërin. Zonja Nikola, edhe një pyetje të fundit. Studentët kanë paralajmëruar edhe nisjen e një greve urie, pra pas kësaj proteste 5-ditore, e cila për sot po themi vazhdon dhe mund vazhdoj edhe gjatë ditëve në vijim. Në qoftë se realizohet greve urie, cila do të jenë veprimet tuaja? Si do të veproni përballë kësaj situate? Nuk do të shkoj te ky moment ekstrem, se janë bijë dhe bija nënash, po them ne duhet bëjmë gjithçka të mundur që të fillojmë komunikimin dhe dialogun për zgjidhjen e çështjeve. Qeveria dhe ministria, unë do të bëjmë sa mundurim që kjo të ndodhë pa krijuar ekseset të asaj që pa për ju thamë. Mirë, faleminderit zonja Nikola që ishit me ne në të lidhje të drejtë për drejtë telefonika. Faleminderit.